Pa kështu, partia e Bashës që përjashton deputetët e Berishës, partia e Ballit që ka grupin e vetë parlamentar, po do t'i bëjë namin Ramës në parlament, dhe partia e Berishës që nuk fiton dot trafik, nuk bëhet partia demokratike. Nuk bëhet, çfarë, do gënjej veten? Qofse këta do gënjej veten, do zgjojnë pasaj edhe Ramën, edhe në 2025-ën, e këtë sigurisht do fitojë. Okej, mirë, semi drejt, në fakt, e kemi përfunduar, është 18, 17:50, nga trova. Po, Endri. Nuk besoj që do fitoj sërish Edi Rama, pa dyshim që në këto një vit e 6 muaj, shoqëria shqiptare, po do opozita, do të gjejë forcat për të qenë në vendin e shpresë. Nëse nuk e bëjnë të tjetrin, pa dyshim që ta bëjnë të rinë, po kjo gjë nuk më zgjat. Këtu e ke fjalë edhe për lëvizjen të përpartin tënde, Endri. Unë mendoj që gjithë opozita e bashkuar dhe gjitha forcat politike që janë opozitare me Ramën duhet të jenë bashkë. Spaku do të... Po mi, përse nuk e një bërë asë njërë bashkë për shumë me nismë thurjet e Endri Shabanit? Në fakt në shumë gjera bashkë jemi. Por, këto pastaj janë në nivel kryetarës, dhe unë flasin deputeti thjeshtu, zotë Shabanit do të flasin në nivel kryetarës gjithmonë, shumë gjithë. Mi, dakord, se kjo ishte nga që gjatë gjithë edhe Zoti Shabani është opozit, në opozit, luftëtar, i pa e për tërkohën, kunder të gjithve, kunder Berishës, kunder Ramës, pra ndaj po them përse jo në një opozitë për bashkët. Lufta nuk ka munguar beteja nga anë e nismë sturje, por as njëherë nuk ka qënë me partin demokratike. Ju e thatë vetë përgjigjen, por praktikisht ne përgjigjeve të japim kontributin tonë, pa tuk e kuptuar që kontributin jo nuk që pjesëshë. Ne nuk e dalim do të akuzohet e diramën vetë. Telbi është që ne në duke të gjallim shpresën, sielim potuar së të rinë në zikëtja. Kjo është telbi. Dhe unë jam e bidu që kjo që do të do. Dhe unë ju falenderoj shumë që u bëtë pjesë e kësa bisede. Falenderit Roland, Endri falenderit, Sotibaci falenderit.